lahut si fëtare, me vargë malet moshatare, zanje në borte e paskeruet, që shpreje gjeto bashe mujë. Ja ku këthejnë përsëri që kësë nërruar, jemi me Zotin Ekrem Bardha, konsulenderit të Republikës Shqipërisë këtu në Michigan, aktivistin e shquar të komunitetit ton, personi që mundsoi hapjen e dyreve në Kongresin Amerikan edhe në mënyrë të suksesshme. Ne kemi folur për këto, por përsëri dhe për të flasim vazhdimisht është e nevojshme pasi edhe shikuesit kanë nevojë për të mësuar pra këto aktivitete që janë kryer nga diaspora e vjetër këtu në Amerikë. Zoti Bardha, para... Ja, më falja, mund të të pres? Urdo. Më lejo? Po, absolutisht. Tani, faleminderit për komplimentin që bërë, që është e vërtet, që hapi e dyrë dhe kongres, po, jam, kam një mendim që duhet të shprehem. Urdo. Që nuk mjafton kjo dyrë, që pamërësisht nuk jam unë, unë jam kap qenë dhe një aktivist dhe vazhdoj të jem, po ka dhe qindrat të tjerë në diasporë, krejt Amerikën. Qindra jo, se po tham po, qindra pasaj... Unë këshu mendoj. Jo ka që janë deri kombi, po, qindra, po... Por ajo që mua me jepe të rasit që duhet të shpegoj, nuk është që ne, ose unë, që përmënd e emrin tim, që apje dyrë të kongresistëve dhe që kam takuar 6 president, që kjo është me të vërtet një gjë pabesushme, po është fakt, por ajo që mua më bën krenar është që ty rastet historike, që a e din që Kongresi Amerikan me ndërhyrjen tonë dhe unë personalisht, një nga kryesorët, i kemi dhënë ultimatum Jugoslavis që pitrive njëri patriot, që mori pjesë në një demonstratë paqësore në Washington, dhe u të bëja Jugoslave dhe për fatë keqë dhe shqiptarët që bashkëpunonë me u të bëja Jugoslave, një pjesë e voglë, pa tjetër, se shumica dërmuse e malësorve janë patriot, i kemi dhenë ultimatum që në qofë se pitri vezaj, nuk lirohe brënda 24 orve, që Amerika do të bëj këtë dërhyrje për të prerë mardhënje tregtare dhe diplomatike. Dhe dyta është që presidenti Clinton ka ardhur këtu dhe ka kërkuar vizit me familjen Bardha mbasi kur ishte gjenosidi në Kosovë dhe kemi patur 30 minuta takim privat kur ardhin në Roseville dhe ai donte të dinte çfarë ndodh në Kosovë. Dhe ka qenë djali im, Iliri, lumtëria grua ime, dhe unë me Clintonin, dhe i kemi dhënë informacion për gjenosidin që shqiptarët ju detyruan të shprëngulen nga Kosova në Shqipëri, Maqedoni, ku di unë. Detroit Free Press shkrojti që ai ishte lotuar kur dëgjoi bisedën që bëri me familjen Bardha. Prandaj, e them këtë se pavarësia e Kosovës erdhi nga të diaspora Amerikës, erdhi nga na Kongresi Amerikan, nga mbështetja e Kongresit Amerikan, politika Amerikës që na besoi dhe deri në presidenti Clinton se nuk kishte tjetër alternativë ose shpres që Kosova të merte e pavarësin. Po mi, me qënë se jemi të në Kosova, zoti e Kërmbala, cila ishte ëndra juaj për Kosovën, pasi jemi në ditën e pavarësis Shqipëris, atere, ëndra juaj për Kosovën, cila ishte? Ëndra jonë ishte që ishte ajo që të kishim që të në të vërtet kjo ishte një ëndër që mund të realizohej, po e të jemi praktik, e shikonim që kishim të bënim me një
me një shtet të fuqishëm si Serbia. Dhe mendoj se nuk të besonin shumë bashkëtetar ku ju mereshit me Kosovën, nuk të besonin juve se Kosova një ditë do ta merrte pavarësinë. Po them vërtetën dhe unë vet nuk e besonje, por nuk ka gjë që të mos realizohet. Ne si ëndër e kishim, por edhe ishte se e kishim të bënim me një armik të fuqishëm, me një shtet shumë të fuqishëm, ushtarakisht, dhe që ishte e sunduar për me shekuj. Dhe kishim të bënim me një barbar, me një kriminal si Miloševiçi, që nuk kishim shumë shpresë. Por prap, shpresa jonë u realizua sepse na mbështeti Amerika, politika amerikane, Senati, Kongresi, Departamenti i Shtetit. Dhe kjo e bëri të mundur që bindëm diplomacinë amerikane, Kongresin amerikan, Senatin dhe Departamentin e Shtetit deri në presidenti Clinton. Prandaj u realizua dhe shqiptarët kur bashkohen janë dhe më të fuqishëm. Prandaj kjo është edhe këtu që ne duhet jemi të lëmë të gjitha interesat personale, inatet e tjera, që kur vjen çështja kombëtare ne mund të realizojmë atë që ëndra jonë që ishte e pamundur që ne sot kemi një shtetë pamvarur si Kosova. Zoti Barta, si e vlerësoni juve kontributin e Norit Konicës në përgjithësi për çështjen shqiptare në atë periudhë, pasi ishte një periudhë e vështirë edhe ekonomikisht? Kur flitet, bëj shembull këtë, që është për të habitur se çfarë ka bërë Vatra për çështjen kombëtare, Fanoli, Konica e të tjerë, patriot. Por dhe ajo diaspora atëherë nuk kishin mundësi në ana financiare. Të vdekjen e Faji Konicës, Fanoli i madh, në fjalimin e tij tha, vdiq gjeniu i kombit për Faji Konicën. Sepse Faji Konica në shumë raste, kam dhe një dokumentu që e shkruar një miku tia në Florida, kur ishte ambasador në Washington, i thoshte që ajo që ishte, kam takuar gjithë diplomatët e botës, ambasadorët e tjerë, pa ajo që ishte më e fuqishme dhe më e rëndësishme, ishte Kongresi Amerikan dhe nuk hyra, nuk penetrova të hynje në Kongresin Amerikan. Tani, pse është ndryshimi i madh? Ndryshimi i madh, jo se ne blejmë Kongresin ose Senatin, mos keq kuptohemi, no. Po diaspora, kjo diasporë është shumë e përgatitur në ana financiare sidomos. Sepse këtu demokracia Amerikës të lejon në fushatat që ti të japsh dhe me për Partinë Demokratike apo po normale. Dhe ose republikane. Dhe mundësitë tona ishin shumë më të avancuara se në atë kohë. Edhe Konica dhe Fanoli dhe Vatra të bënin të dhe më shumë se sa kanë bërë, por në qoftë se ne kemi bërë atë që kemi bërë të pamundur, atë ëndër që u realizua, është sepse ne jemi në ana financiare më të fuqishëm. Zoti Barta, si mendoni juve bashkimin e tërëve shqiptare? Kjo është një pyetje që është e krahasoj një lloj me atë që si u realizua ëndra që Kosova sot është shtet. Dhe që ishte edhe kur e vetë që e bisedoj e mendoj, them si ka mundësi, si u realizua kjo ëndër e gjithë shqiptarëve. Ku do që janë, në botë. Dhe unë mendoj, jam i bindur, që u realizua një gjë e pamundur, një ëndër e pa që mund, nuk mund që të realizohet, dhe u realizua. Në qoftë se të kuptoj pyetjen, bashkimi i shqiptarëve, unë jam i bindur që do të vijë, dhe do të realizohet. Po të realizohet, dhe kur shqiptarët jenë më të bashkuar. Ajo që mua më nuk që e dënoj kategorikisht në Shqipëri, që është një politikë e egërt,
që në parlament për shembull dhe nuk duaj që të kritikoj as të majtët as të djathtët. Të dy mendoj janë fajtor. Është një gjuhë e ashpër edhe një gjuhë me urrejtje. Nëse shqiptarët vazhdojnë dhe ajo që Shqipëria që nuk hyri në be, kam shpresë se një ditë do të realizohet kur shqiptarët të jenë më tolerant, më të bashkuar dhe të lënd interesat personale ose partijake dhe gjeja madhore është shteti. Dhe unë për shembull, më jep rastin të them, e bëj shembull. U detyrova të largohem nga dheu për arsyet që unë nuk isha armiku i Shqipërisë. Më detyruan që të largohem. Apo? Po. Dhe unë po e them këtë se nuk isha fajtor. Që ata, komunistët, sikur unë isha fajtor, çfarë kisha bërë unë? Tani, duhet të them që kur ne jemi të përçarë, si që është edhe në Shqipëri, që në politikë, që politika është kaqë e egrët, edhe fjallori është kaqë banal, kjo nuk mund që të ne të realizojmë aspirata tona dhe që Shqipëria të hyjë në be. Nuk tia, je dakord për këtë? Po. Edhe këto ndikojnë sepse jemi ne fajtor. Jemi ne fajtor. Dhe jemi ne kur vetë shqiptarët të një tjetër dhe i shkruajnë Nobel që Kadareja me akuzat të ndryshme që shqiptarët që ajo të mos e marrë sepse sikur akuzat që një nga ato që mbaj mëntun, mos përmend emrin, janë me dhjetra që e kanë bërë këtë shqiptar, edhe njerëz me kulturë, njerëz me të ditur, dhe nga diaspora e Amerikës, që ke nuk përmend emra, po dhe nga Shqipëria, i kanë shkruar që ai të mos e marrë se ka bashkëpunuar me regjimin. Dhe ky është një nga arsyet që jepet arrin që jepet Nobeli, ati të fundit tani, që kishte mbështetur politikën e Miloševićit. Dhe ati i jepet Nobel. Dhe këtë, ky Nobel, dhe të kështë marrë Kadareja. Ju e dini këta? Po, po. Qiko ku arrin shqiptare. Dhe qëfë se Kadareja nuk e merë, jo se nuk e meriton, por nuk e merë sepse është shqiptarët që vetë shkruajnë gjëra jo të vërteta, me gënjeshtra, me gjëra të pa imagjinueshme, çfarë të keqe ka që një shkrimtar botëror si Kadareja, siç është Nëna Teresa që unë jam krenar që të përmend emrin e Nëna Teresës, edhe në një takim sot që po shkruaj librin e ri, një libër tjetër, që bëra me Clintonin, atë që përmenda, tani më kujtohet e lexova sot dhe i them, zoti president, a dini juve që Nëna Teresa shqiptare? Dhe ai po tha, po nuk ishte i sigurt. Shqiptare tha, po e di tha, por nuk ishte i sigurt. I thash unë, jam kryelart për që ajo është një nën kaq e madhe. Po tha, dhe të përthe që javura në vesh presidentit, a nuk do t'ishte një krenaridhë për ne shqiptarë që ka Kadareja i pari person në historinë tonë të merë dhe Nobelin që aji e meriton dhe shkaktar janë shqiptarët. Shukos në ruar, ndërpresim bisedem, kalojmë publicitet dhe këthejmë për sëri së bashku.